Në këtë mesjavë të enten me 22 shkurt në Manhattan, në mbajt takimi zgjedhore Shoqatës Malësia e Madhe në New York, bëhet të ditur një njoftim të kësaj shoqate. Në njoftimin zyrtar të shoqatës thuhet se në mbledhjen zyrtare të këshillit drejtues të Shoqatës Malësia e Madhe në New York u mbajtën zgjedhje e kryesisë së re. Kjo kryesi dhe kryetari do të ushtrojnë detyrën për një mandat 2 vjeçar. Mbledhjen zyrtare Parburime brenda kësaj mbledhje hapej me fjalimin e tij kryetari i mandatit përfundimtar ZGJODH, i cili me këtë rast dha dhe një raportim shkurt të punës së shoqatës. O ZGJODH gjatë fjalës së tij në veçantë vlerësoi kryesinë dhe gjithë anëtarët e shoqatës Malësia e Madhe. Mbas fjalës kryetarit të deri tani ishëm ndërmor hapi për zgjedhjen e kryetarit të kryesisë së re, tha Kol Cacaj. Më pas sipas rregullores së kësaj shoqate, kryetar garuan 3 kandidatura dhe me flet votimet u zgjodh kryetari e Senad LULANAJ, i cili fitoi numrin e vonshëm të votave kryetar shoqatës, në kryetar u zgjodh Triton Sinishtaj dhe Fikret Kiko Çelaj, ndërsa për sekretar zgjedhur Ilir Çurmula dhe Ilir Xheladini, kusar këtar Gjek Junçaj dhe Nikol Boja. Kryetari i ri i Senad LULANAJ dhe Kolçalca pas zgjedhjes kryetar falenderoi të gjithë antarët e këshillit.